الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة نامرت الله مشروسد مشربرسد Falëndrimet dhe lavdërimet i takojnë Zotit të Madhërisëm. Atë e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihem dhe falë kërkojmë. Përshëndetjet tona më të sinqerta ja dedikojmë njeriu më të zgjedhur në mesin e njerëzimit, kandidit ndriçues të pesë kontinenteve, Muhammedit alayhi salam. Mëshira Allah dhe bekimi i tij qoftë mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij, gjeneratën më të mirë që ka pa fytyra e tokës deri në ditën e llogarisë. Të nderuar xhamatlit, respektuar të rinj, tema e dytë e ciklit ligjëratave gjatë muajit të begatshëm, muajit të madhërisëm të Ramazanit, është përcaktuar kujtimi i vdekjes dhe Ramazani. Pak si e çuditshme dokët, dhe nëse shtrojmë një pyetje se a ka lidhshmëri kujtimi i vdekjes me muajin e madhërisëm që jemi tash, madhurimin gjigant që jemi duke manifestuar që është agjerimi. Përgjigja është se po. I dërguari Allahut e sqet në shesh një dëvërtet duke thënë innal qulube la tasda. Kur flet për vdekjen, kur flet për sekretet e vdekjes, kur flet për urtësit e të kujtimit të vdekjes, e qëtë në shesh këtë vërtet, që ka lidhshmëri drejt për së drejti, me adhurimin që imi duke bërë ne në muajin e Ramazanit dhe tërsin e Ramazanit. Innel kulube le tesda, më të vërtet, zemrat e njerëzve ndryshken, keme jes da ul hadid, si kurse që ndryshket hekuri, hekuri llogaritet për elementeve më të fuqishëm, më rezistues pas rubinit, kristalit, por prapë se prapë ndryshket. Dhe është pyetur nga shokët që kanë qenë prezent. O me gjela uha, cilat janë ato që e pastrojnë zemrën? Fëkal është përgjigjur i dërguari Allah duke thënë, tilawatul Kur'an, dhikrul maut o tilawatul Kur'an. Ka përmend dy çështje. Ajo që e pastron zemrën e njeriu nga dryshku që ka mundësi me godit zemrën të ndëllëtimin. E para, të kujtuarit e vdekjes, dhe e dyta, të lexuarit e Kur'anit të Madhërisëm. Shtrohet pyetja. Agjërimi a ka ndonjë synim tjetër përveç se me pastru zemrën, shpirtin, ndërgjegjen, mendjen e njerëzit, edhe trupin e njerëzit? Ramazani është i destinuar nga Zoti i Madhërisëm që njeriu me pastru, me gjallëru, sikurse pranvera që e gjallëron çdo gjë që është në univers apo në planetin blu. Do të ne e shohim do të shumë vjesh duke se ka vdekur çdo gjë. Vjen pranvera e gjallëron, e mbush me gjelbrim dhe bafasohet syri dhe mendje jote. Në këtë dimension gjithashtu është edhe agjërimi dhe Ramazani, i cili e gjallëron dhe e filtron zemrën dhe e pastron shpirtin, nefsin e njeriut. Për këtë arsye ka do të rëndësi shumë të madhe. A e shtrojmë një pyetje dhe përgjigje ndodhë shumë shkurt. Para 100 viteve, çdo njëri që jemi tash do të prezent, a ka ekzistuar së gjalli? A ka ekzistuar së jetuari? Përgjigjen të gjithë të dini, jo. Përgjigje e dytë që është hale do të më rëndësishme. Mas 100 viteve, Mullarexha, Mulla Skënderi dhe gjithë që jemi do të prezent, a do të ekzistojnë së jetuari? Përgjigje është jo. Do të Zotë i Madhërisëm dëshëron, që më thonë, ma i ka mësi që Zotin e do të jetë gjatësi, por prapë se prapë, të rralt janë ata që jetoj 100 vite. Të rralt, kurse të shumë që vdesin janë do të mes 60-tave dhe të 70-tave. Kush është njëriu me i menqër? Sko dyshim, njerëzit nuk janë gjithë njëjtën shkallë, ka njerëz që janë të menqër, që janë më pak të menqër, shkujdesur dhe që s'kanë menqëri do të fare. Njeriu më i menqër që është si pas parametrit
të pejgamberit alayhis salam është ai i cili e jeton të ardhmen, jeton për të ardhmen e tij, për të përjetshmen. Kurse njerëzit që janë më pak të mençur e jetojnë të tashmen, mediton vetëm për të tashmen. Njeriu që s'është fare i mençur është ai i cili e vajton dhe e kujton të kaluarën e tij. Ky është njeriu që s'ka do të mençuri do të fare. Për këtë arsye, i dërguari Allahut ka qenë do të mesin e një numër të madh të shokëve të tij. Edhe janë bërë dy pyetje shumë të çuditshme. Ka thënë ja Rasulullah, o i dërguari Allahut, ejul mu'minin afdal? O i dërguari Allahut, cili është mesin e besimtarëve më i miri? Që është më i miri tek Zoti i Madhërisht? Qysh ka qenë përgjigja e Muhamedit alayhis salam? Qal ahsanuhum khuluqa, ai i cili është me moralin e tij më të ngritur, ka moral, ka vlera të jetës, ka parime në jetë. Ky është më i miri në mesin e besimtarëve. Pyetja e dytë që po na intereson do të dosh edhe më shumë, dhe është u ayul mu'minina akyas, por cili prej besimtarëve është më i mençur? Cili prej besimtarve është me i menqër që është mesin e besimtarve? Është përgjigjur duke thënë e këtharuhum lil mauti dhikëra, ai i cili e kujton vazhdimisht vdekin, ai që mësë shumëti e kujton vdekin dhe takimin me melekun e vdekjes. Dhe vetëm kaq, o sti'da, o ahsanuhum isti'da, lima ba'dahu isti'dadan, dhe që pregaditë do të për atë që është pas dekës më së shumëti. Kjo është njeriu më i mençur në mesin e besimtarëve. S'ka dyshim, vdekja është diçka që do ta godet çdo kënd, të mirin dhe të keqin, besimtarin dhe jo besimtarin. Mirë po, jo të gjithë kur do të takohen me melekun e vdekjes, jo të gjithë kanë gjendjen e njëjtë. Për këtë arsye do të një prit statuë kuranore që do të rëndësheth, është o gjëhet se këratul mauti bil haqë, dhe vi agonia e vdekjes, apo kur do të vi agonia e vdekjes bil haqë, me të vërtetën. Komentatorë dhe e Kur'anit të Madhërisht e kanë zbërthyrë se këto njeriu të paraqiten automatikisht tri të vërtetat më dhaja. E vërteta e parë është që njeriu do të momentin kur takohet me melekun e vdekjes, ngjarja më e rëndësishme. Shqo që, unë e mbaj mend kur e kam krydu të medresen, edhe Mulla Skënderi e mbaj do të mend kur e ka krydu të medresen, ngjarje më rëndësi. E mbaj mend kur jam fund në provimin e fundit në fakultet, knasi, përjetim, ngjarje jashtë zakonisht e madhe. Për arsye se ke ditë që do të kjo është provimi i fundit, edhe mbaraj do të një punë që ja ke nisë që është kogjot nuk është e letë. Njëriu do gjatë jetës ti do të ka mësi do të me pas ngjarje të mëdhaja, ngjarje do të shumë interesant, martesa është ngjarje madhështore. Njëriu do të kur të arrinë do një gradë do të intelektuale është ngjarje madhështore. Njëriu do të kur përgëzohet do të me fëmijën e parë, është ngjarje, është diçka që nuk harrohet. Mirë po, cila është ngjarja më e rëndësishme që njeriu i ndodh në jetën e tij? Pa asnjë diskutim, ngjarja më e rëndësishme që i ndodh njeriu prej lindjes deri në vdekje është agonia e vdekjes. Është kur takohet me melekun e vdekjes. Dhe momentin kur takohet me melekun e vdekjes, aty i paraqiten tri të vërteta. E vërteta e parë do të bëhet i bindur se i vetmi i cili është i pari dhe i pa fillim, i fundit i pa mbarim, është krijuesi i shtatë qiellit. Kullu men alejha fan, çdo gjë në univers është e destinuar për të zhdukur. Çdo sen që e shef syri yt dhe në bazë të imagjinatës është e destinuar do të për të zhdukur. Koha do të zhduk. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kurse do të mbetet Zoti i madhërisht me madhështinë e tij. Kjo është e vërteta e parë, çdo sen do të vdes, edhe ti, edhe çdo njeri deri në ditën e llogarisë ka lindje do të ketë do të përfundim. Mirë po, vetëm Zoti i madhërisht është ai i cili është i gjallë, i pari dhe i pa fillim dhe i fundit, i pa mbarim. E vërteta e dytë është që automatikisht e vërteton se varri që ty do të pret, që është shtëpia para se me shku do të në shtëpinë e përjetësis, në gjenet apo do të gjenem, e vërtëton se ose do të jetë kopsht prej kopshtëve të gjenetit,
ose do të jetë grop prej gropave të xhehenemit. Këtë arsye do të jetë çdo kush do të në këto momente është i qetë. Dhe e vërteta e tretë është se e shef melekun e vdekjes në dy forma, ose ka më parë në formën si krijes më të mirën që ndonjëherë do të ka pas syri i tij, ose do ta shef dot në formën më të shëmtuar do të krijes, edhe në krijimtari, edhe në aromë, edhe në vrashtësi. Për këtë arsye do të besimtari për agoninë e vdekjes apo për këtë takim mundohet me kujtu vazhdimisht, a thua rasisht i dërguri Allahot, shtësot të kujturit e vdekjes, besimtari menqur, nuk e merë si diçka që ja prish, apo do të ja hub do të shpresat, asë njëherë. Besimtari e kujton vdekjen sepse e motivon për të bërë veprat e mira. Besimtari e kujton vdekjen para se më zgjuar në namazin e sabahit sepse e motivon dot për me arrit shpërblimin që ka garantuar Zoti i Madhërisëm. Besimtari do të e pret me padurim muajin e Ramazanit sepse do të e din që çfarë shpërblimi ka përgatitur Zoti i Madhërisëm për ata që agjërojnë me bindje dhe duke pritur shpërblimin tek Zoti i Madhërisëm. I dërguari Allahut jo rastisht i ka këshilluar shokët e tij në të njëjtin kohë, na ka këshilluar edhe neve deri në ditën e llogarisë ata që janë pasuesit e tij. Akthiru dhikra hadhimi ladhat. Kujtone në mënyrë ka ardhur shumës dhe në mënyrë imperative. Kujtone sa më shumë të kujtuarit e vdekjes. Yani el maut është fjala dot, ai që i prish kënaqësitë kësaj bote është fjala dot për vdekjen. Dhe besimtari s'ka dyshim. S'ka dyshim, nëse e kujton vdekjen gjatë tër vitit, ajo është në dobinë e tij. Mirë po nëse e kujton vdekjen njeriu në muajin e Ramazanit, është hale do të dhe në dobishme. Pse? Për arsye se do të ne deshtum zdeshtum, Zoti i Madhëshëm ka dëshuar që 10 shi fundit të jetë më i privilegjuar se 20 të tjerë. Nata e Kadrit, që jemi do të në prag të saj, që jemi në prag të saj, çka ndodh një prej sekreteve të natës Kadrit? Në njëra prej urtësive të natës Kadrit që besimtari do të meditu do të vazhdimisht, është që caktohet se mullarexha atë do të jetoj deri natën arshme do të Kadrit. Që atë do të jetoj, realisht shënohet kush do të vdes dhe kush do të lind. Edhe tash kur të bënë këto dy madhështi, gjithsesi do të bënë këto dy këshilla madhështore, që i dërguari Allahut ka thënë që unë po a lë juve do të dy këshilla madhështore. Njëra është që flet, dhe tjetra është e heshtur. Ajo që flet është Kurani i Madhërisëm, fjalët e Krijuesit të Madhërisëm. Kurse ajo që nuk flet, që është e heshtur, është vdekja. Vdekja është këshilltar jashtëzakonisht i madh i njeriu. Mirpo jo për çdo njëri. Kështu që nëse besimtar do të jemi të kërkuar, jemi të thirrur që vdekjen ta kujtojmë do të vazhdimisht. Mirë, po në muajin e Ramazanit ta kujtojmë në mënyrë më specifike, në mënyrë më të hollësishme, sepse do të në natën e Kadrit përcaktohet jeta dhe vdekja e çdo krijese. Gjithsesi e xheli i çdo kujt përcaktohet, a do të vdes në 2018-ën apo do të jetë gjallë. Zoti i Madhëshëm na duhet për atyre që edhe këto ditë që ne kanë mbet, edhe pak ditë realisht që ne kanë mbet të Ramazanit, 10 që në fundit veç hënëm, do anë që ja ka dhënë si formullë për gjithshme, i dërguri Allah të bashkëshortës e ti, Allahum e inë në ka afugun kerim, ka ardo të shteskja, o Zotim i Madhërisëm, ti shlyrës dhe falës i mëkateve, të hibbul afua, e donë shumë shlyrjen dhe faljen e mëkateve, fa'fu anni, andaj ishte që do të robi i thëtë Zotit Madhërisëm njërë urdhërore, njërë imperative, o Zotim më falë mua, shë, ju dhe të më falë, por më shlyje dhe më falë mëkatet e mija. I menë që rështë a i cili, hulumton, il të misuha, fil ashrël e wakhir, min Ramadan, kërkon në këtë natë të begatshme që mbush njeriu me energji jashtëzakonisht të madhe. E mbush sepse do të je krijesë që ke nevojë për energji materiale. Ushqimin, pijen që ti e merr do të për çdo ditë është energji, shndrohet në energji ushqimi dhe pija, dhe ti do të ecë
adhuron, punon, gjallëron. Mirë po, ke nevoj do të edhe për një gjallëri që shumë, ndoshta nga njerë është më rëndësishme se sot do të buka dhe uji, është energjia shpirtërore, apo energjia që njeriu e merë në përmjet adhurimeve, që është qëllimi kryesor, final i krijimit të njeriut. Dhe në përmjet namazit ti e mbush vetë vetën me energji, e shkarkon në sejsh dhe do të me shtatë gjymtyrë energji negative që ka mësi do të me marë prej teknologjisë, por ose për njerëzit që do të kanë do të zili, që jemi të rrëthuar do sepse do të smunjë do të me shkëdhu dhe prej kësaj. E ke do ti nevoj, apo do ti e merë energjin pozitive, ushqimin shpirtëror për çdo javë, dhe është namazi i xhumas. E ke do të energjin do të vjetore, 29 apo 30 ditë që është muji i Ramazanit. E ke një energji që është vjetore dhe është nata e kadrit. Që mundohu me taku Zotin e Madhërisëm, me në kame lejletul kadri imanën, a i cili e kalon, e gjallëron natën e kadrit me bindje të thellë të këzotin e Madhërisëm dhe me besim, se vetëm a i do të shpërblen, gufira lehu me të kaddeme min dhëmbi, Zotin e Madhërisëm do t'ja falë me katët e të kalurës e ti, mirë po fokusohëni me katët me steje dhe kryusit tëndë. Me katët që i ke bërdu të kryeses, Zotë i Madhërisëm me drejtësin e ti nuk ndërhynë. Banë me ndo të kjo është regull, që ndoshtë nga një hoxhë Allah nuk kemi dëshirë do të më hynë, e vërtet është kështu. Ramazani t'i falë cilat me katët? Me katët me steje dhe kryusit tëndë. Agjërimi, namazi, adhurimit, cilat me katët t'i falë? T'i falë do të me katët me steje dhe kryusit tëndë. Nuk t'i falë me katët, nuk t'i falë do të gibetin, apo do të të këqia që e ke bërë do të krijesave tija, sepse do të atëherë do të Zotë i Madhërisëm dalë që nuk është i drejt me drejtsin e ti, mirë pa ato e ka lëndot mes robit dhe robit në këtë botë. Nëse nuk halashtismi njëri me tjetin do të këtë botë, do të halashtismi në ditën e llogarisë që të gjithë do i bindo që kujt në ditën e llogarisë nuk ja bëj halal, edhe ti si ja bëj do të halal. Parësi se ke nevoj do të përshpërblim, shto që mundohoni me u pastru prej mëkateve karshit Zotit Madhërisëm, për dhe mëkateve që kemi do njëri me tjetërin. Wa akhiru da'wana, alhamdulillahi, rabbil alamin. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wasila. سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا